Vendosja e Salibërishës në arrest shtëpie pasi dështuan t'i caktojnë kryetarin opozitë dhe t'a shtrojnë opozitën në një stoli të narkodiktatorit Edi Rama. Kishte si qëllim të vetëm ndryrjen e ti në banesën e harresës, por dështimi e Edi Ramës dhe mafjes George Sorosit këto 300 ditë është më i turpshmi në tërë historinë e lirisë të një vendi. Ata dështuan, miqtë e mi, sepse këto kanë qenë ditët e betejës më intensive, më të motivuar të gjithë jetës time politike.